Ka shkuar në 120 numri i viktimave mes tyre një shtetas shqiptar si pasojë tërmeti që goditi Italinë në orët e parë të mëngjesit të së mërkurës. Shifra tragjike është bërë ditur nga kryeministri italian Matteo Renzi pas vizitës së tij në rajonin e prekur, i cili lat kuptohet se numri i viktimave mund vijojë të rritet. Hanno perso la vita nel modo più atroce e Kjo që ka ndodhur është e rëndë. Për momentin janë 120 të vdekur dhe 368 të plagosur, dhe ky nuk është një bilanc definitiv. Ekipet e shpëtimit duhet të qëndrojnë vigjilent për një periudhë të gjatë, tha Renzi, duke shtuar se që prej ditës së nesërme do të nis puna për rikonstruksionin e të gjitha zonave të prekura nga goditja e fortë. Me magnitud 6.2 ball, me epiqendër në Akumoli, 100 km larg Romës, tërmeti ka lënë pas pasoja tragjike. Qindra rezultojnë të humbur, mijëra shtëpi dhe banesa janë rrënuar totalisht. Por kjo nuk është e gjitha. 200 lëkundje të tjera sismike me magnitud më të ulët janë ndier në të gjithë zonën. Operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë dhe autoritetet i druhen rritjes së bilancit të viktimave. Dy prej qyteteve më të prekura kanë qenë ato të Amatriçes dhe Akumolit. Zyrtarët e pushtetit vendor komunikojnë se këto zona janë të rrënuara totalisht nga efektet e lëkundjeve sismike. Pasojat u ndjen edhe në kryeqytetin Rom, ku qytetarët thanë se disa godina u tronditën për më shumë se 20 sekonda. Zyrtarët e departamentit të mbrojtjes civile e kanë krahasuar intensitetin e këtij tërmeti me atë të Aquilas në vitin 2009, ku regjistruan në total 309 viktima. Qeveria ka dërguar me njerë trupa të shumë të zjarfikse për të zhvilluar operacionet e kërkim shpëtimit, ndërkohë që këtyre aksioneve u janë bashkuar mira vullnetarësi dhe persona që nuk kanë mundur të kontaktojnë me të afërmit e tyre. Përveç dëmeve në njerëz, nga tërmeti është goditur edhe infrastruktura e shumë qyteteve, ndërsa janë dëmtuar edhe rrugët. Zona më e prekur nga tërmeti është një rajon i thellë malor dhe raportohet se numri banorve që jetojnë aty nuk është shumë i lartë, por për shkak se ndërtesat janë të vjetra, ato nuk u kanë rezistuar lëkundjeve të forta.